Jemi rikthyer në këtë transmetim të drejtpërdrejt në Mirëmëngjes Shqipëri, ku sigurisht ne do të fokusohemi në biseda me të ftuarit tanë në studio, në fakt për tema dhe çështje të cilat në një farë reforme na ndikojnë gjithve, siç është edhe ajo e ndrimit të orës. Unë dhe Flori shpesh e përmendim qoftë edhe me shaka çështjen e ndrimit të orës, për orët që flejmë më shumë ose që flejmë më pak, por ka një arsye besoj pse ora ndryshohet dhe kjo është vendosur nga Bashkimi Evropian. Për shkak, ndoshta edhe zhvillimit ekonomik. Por, cilat janë benefitet dhe sa ndikon realisht ndryshimi i orës në psikozën dhe psikologjin e njerëzve, këto do të kemi kënaqësin të diskutojmë në studio me zonjën Anti Gjoka, psikologe, dhe zotin profesor asociuar doktor Claudio Peçini, fizikan. Mirë se erdhët, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit profesorin. Faleminderit që jeni me ne, në fakt për të folur për diçka tashmë prej kohësh shqetësuese, duke qenë se është diskutuar që nuk do të ndryshojë më, megjithatë nuk kanë rënë në një dakordsi dhe ora vazhdon ndryshohet çdo sezon. Megjithatë, kam përshtypjen e nisim me zonjën Gjoka. Është në varësi të punëve që ne kemi që na shqetëson ndryshimi i orës, pra për shkak të ritmit individual të secilit prej nesh, apo kjo sjell një problem në shëndetin ton sa i përket ndryshimit në përgjithësi tek ora? Ndryshimi orës ndryshon komplet rutinën tonë, meqense ora ndryshon 2 herë në vit, në periudhën e tetorit dhe në mars. Në muajin tetor sjell më shumë probleme sepse njerëzit mendojnë që dita zvoglohet dhe nuk ju del koha që të mbarojnë atë rutinën e tyre si ditët e tjera. Kjo sjell një problem edhe me gjumin. Njerëzit mendojnë që kanë një gjumë të çrregullt dhe nuk e bëjnë gjumin e tyre siç duhet, por më shumë është gjendja psikologjike sepse ajo vetëm një orë është. Më kupton? Kjo është. Ndërkohë, profesor, unë thash pak se një nga arsyet pse është vendosur ndryshohet ora ka qenë pikërisht edhe për shkaqe ekonomike që kanë vendosur vendet e BE-s, por realisht ndikon kaq shumë në zhvillime të ndryshme ekonomike ndryshimi i orës? Për të kuptuar fakt se nga vin procedurat, është mirë të kuptojmë historikun e tyre, sidomos ti procesit që në anglisht njëhet me daylight saving time, pra koha për kursimin e ditës diellore, ose e ditës natyrore, po themi. Për herë parash propozuar nga Benjamin Franklin në mënyrë satirike në një ese të paraqitur nga ajo të shkruar nga në mënyrë anonime në vitin 1784, por në atë kohë nuk u mor seriozisht, ndërkohë që në vitin 1907 britaniki William Willett propozon në mënyrë më konkrete si e propozon si mekanizëm për të kursyer, po themi, energji në atë kohë. Sigurisht flasim për vitin 1907, nuk është periudha tanishme, nuk është zhvillimi teknologjik tanishëm. Por edhe para në vitin 1916, në mesin e luftës së parë botërore, gjermanët e adaptojnë si teknik, si procedurë, dhe pas luftës së dytë botërore ajo dhe standardizohet në një farë mënyre, në atë që e njohim sot. Kulmi i famës ose kulmi, po themi, i dobisë erdhi në vitet 1970, kur ishte kulmi i krizës energjetike të viteve 70, që tregoi që kjo teknik, kjo procedurë ishte një procedurë shumë e mirë për të kursyer energji dhe për të optimizuar dhe për të zhvilluar nga pikpamja ekonomike vendet përkatëse. Dikur, sot ndryshon situata, ja jemi në periudhë dite apo jo dite natyrore dhe këtu në studio ne kemi ndriçimin artificial, kemi gjithë këto ekrane të mëdhenj të cilët konsumojnë energji, kemi midis kondicionimi, kështu që në ditën e sotme nuk është më efektiviteti dikurshëm. Sepse në dikur, sidomos për profesionet... Varëshin drejt për drejt nga energjia diellore. Sepse nuk ishte sistemet e sot me të ndryqimit, nuk ishte sistemet e sot me kondicionimit, përgjithsisht të gjitha studiot, të gjitha ambjentet kishin ndryqim natural, kishin dritare të ndryqim. Transporti ka qenë i varur nga drita natural. Transporti gjithashtu, pjesa më e madhe punëve zhvilloheshin jashtë, outdoor në farmë. Kështu që dhe sot e kësaj dite punët outdoor mund të kenë benefite, ndërtimi, bujqësia etj etj. Por pjesa më e madhe punëve sot zhvillohen indoor, shërbimet, zhvillimi, prodhimi industrial etj etj. Kështu që sot nuk kem dobi nga ndryshimi i ditës. Madje mund të kalosh ai shumë kohë brenda në ndryshim artificial saqë e ke humbur fare sensin e kohës. Dhe ky është ndikimi në ciklin cirkadian që mund t'ju flasë psikologja, por ideja është që në vetvete sot teknika ose procedura e kursimit të kohës, të kursimit të po themi energjisë ose pretendimi për kursimin energjie përmes kësaj procedurë ndryshimi të orës nuk është më në efektivitetin e dikurshëm. Megjithatë, profesor, unë e nisa të them që fillon të bëhet shqetësuese ndryshimi i orës kur ti ke punë specifike të cilat varen me, po për dikë për shembull që nuk është i varur të ta filloj punën në një orë të caktuar, madje nuk është problem. Madje kohët e fundit kur
kemi parë që telefoni, ora që mbajmë në dorë ndryshon në mënyrë automatike, pra nuk janë më orat manuale, ku ti e ndjen ndryshimin e orës, ti zgjohesh dhe thuash ora 8, pra koha është një koncept absurd në vetvete. Ti e mat koncept relativ do thoja, më shumë se absurd. Në fakt, fakti që kjo që sapo përmendet është shumë e rëndësishme për të kuptuar që koha fund ditës është relative, nuk është se ka një kuptim shumë të thellë nga pikpamja fizike, por në rastin ton është e qartë që ndryshimi vetëm me një orë nuk ndryshon asgjë tashmë. Ju e thatë shumë mirë, orët në kompjuter apo në laptop apo në celular updatohen automatikisht, kështu që nuk kemë nevojë as ta ndryshosh, nuk e ndjen më fare ndryshimin e orës. Nevojën. Por në aspektin individual e përjetojnë njerëzit ndryshimin e orës apo jo? Edhe në momentin që përjetojnë ose jo, ka një ndikim të drejtpërdrejtë për qëndrimin e njerëzit kjo ndryshim prej 60 minutash? Njerëzit më të ndjeshëm e përjetojnë më shumë ose njerëzit që e bëjnë ditën e tyre, rutinën e tyre me skalet, do me thënë, çdo gjë e kanë të racionuar me orar, dhe kjo i mundon ato që të kapin oraret e tyre, do me thënë, çdo gjë ta bëjnë para se të ikit dielli, kuptoj, e gjithë kjo është problemi njerëzës errësira me ndikimin e orës, se po mos ishte ndryshimi e orës, nuk do ishte asnjë lloj problemi tjetër. Po këtu mund të ketë një lloj të drejtë, nëse marrim parasysh që tashmë errësohet një orë më herët, pra është ajo ndjesia që po u errësua do futesh brenda, do të paktën kështu jemi brezi. Është ajo gjendja emocionale e argëtimit, për shembull te fëmijët, nëse do dinin të lozni për jashtë, është më e kufizuar se nuk dalin dot më si mund të dinin për shembull në verë. Është koha më e kufizuar. Megjithatë, po në aspektin e biologjik të një njeriu, ka ndikim ndryshimi? Po, sepse trupi jonë është shumë i lidhur me natyrën, edhe janë disa gjene që lidhen me kohën. Më kupto, është ajo energjia që ti zgjohesh në mëngjes dhe është errësirë, nuk ka dalë dielli dhe nuk e ke atë energjinë pozitive dhe motivimin për të shkuar në punë ose për të vazhduar ditën. Megjithatë, profesor, u bën përpjekje në këto vitet e fundit edhe nga Unioni i Bashkimit Evropian se nga 2030-a ndoshta do të skufizohet ndryshimi i orës. Ju e thatë në fakt për shkak të zhvillimit teknologjik, mbase është e panevojshme më të bëhet kjo diferenca. Do cila orë do të ishte më mirë? Ajo e pranverës apo e vjeshtës që mund t'i vinte në Po, në fakt ndryshimi i orës është shumë i përshtatshëm për vendet ku jemi ne, pra vendet e lartësisë mesatare, gjerësitë mesatare që quhen. Janë pjesa evropiane, pjesa amerikane veriore kështu me radhë. Tani se cila kohë është më mirë apo më e keqe, këtë nuk mund ta them dot sepse personalisht nuk jam i lidhur me prodhimin dhe me pjesën ekonomike, kështu që nuk mund t'i jap dot një verdikt, por secila për orët ishte nuk do kishte as pak problem. Kështu që mjafton të caktohet një orë dhe të fiksohet ajo dhe zhvillimi ekonomik vazhdon normalisht. A do kishte probleme në koordinimin e zonave të ndryshme të orës, pra siç që ndryshe time zonët për të koordinuar me sigurisht problemet zgjidhen, këto janë probleme artificiale në një farë mënyrë mund të quajmë, nuk janë probleme vërtet të pakalueshme. Mjafton të përmend për shembull që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës disa prej shteteve nuk e observojnë si proces, disa e bën. Pa disa nuk e bën, janë brenda të njëjtit shtet. Brenda njëjtit, po themi Union, brenda njëjtës federate, disa e zbatojnë, disa nuk e zbatojnë. Kështu që në këtë përderisa aty ju funksionon, do thotë që edhe ne mund të na funksionojë. Bashkimi Evropian në 2021 është mos gaboj pas si ligj dhe ideja ishte që secili prej shteteve do zgjidhte ose njërin orë ose orën tjetër. E mirë është në fakt shtetet fqinjit kanë një orë të ngjashme në mënyrë ose të njëjtën orë, në mënyrë të tillë që të koordinohen dhe oraret e punës. Por besoj se sidoqoftë, përderisa ne sot mund punojmë me njerëz nga Kina apo nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk kemi probleme, Po, dhe për shkak të ndryshimit, nuk besoj se është problemi i madh dhe i pakalueshëm. Kur do të ishte më mirë, zonja Gjoka? Pra, për flasim tani për qytetarët, ora verore apo ora dimërore, të themi, në aspektin e një ritmi biologjik, e një cilësie të gjumit, e një produktiviteti më të madh. Ora verore është më afrueshme për njerëzit, se edhe Parlamenti Evropian e hodhi si një model sepse në orën dimërore ndodhin dhe më shumë aksidente. Kjo bën një shkak që ndodhin shumë aksidente, por edhe në orën verore ka dhe ato problemet e veta që janë problemet për shumë me ataket e zemrës. Ndodhin dhe këto probleme me dështimet e shtatzanis. Pra është më rrezikshme ora verore, fakti që flem një orë më pak, që ka një orë më shumë ditë pra perëndimi i diellit, kjo e bën më të rrezikshme për jetën e individit?
Të dyja orët kanë ndikimet e veta, ne nuk mund ta ndajmë se është një gjë subjektive. Më kupton, dhe kjo ndikohet mbas të individit. Asnjë individ nuk e përjeton njësoj dhe nuk mund t'i vejmë për shkak një diagnoz kohës. Më kupton, se çdo individ e përjeton ndryshe. Sa kohë do të mësohet trupi jon me regjimin e ri? Pra, ne vetë brenda organizmit tona kemi një orë biologjike dhe sa kohë do të na duhet që të përshtatemi, le të themi, qoftë me një proces të ri, me një ndikim të ri në jetën tonë? Ka njerëz që 2 deri në 3 ditë dhe deri në 2 javë zjat. Maksimumi është deri në 2 javë, se janë ato problemet me gjumin. Profesor, keni një ide? Pak a shumë një javë do thoja unë, majsa kam lexuar, po edhe deri në 2 javë shkon. Po janë probleme të cilat janë pse këta njerëz që vuajn kaq shumë kanë probleme të tjera dhe shërgullime të tjera të cilat nuk lidhen domosdoshmërisht me ndryshimin e orës. Me ndryshimin e orës, por mund të jetë një shkaktar, një trigger, mund të jetë ndryshimi i orës. Për shembull, me problemet e shëndetit mendor, prandaj edhe data 10 tetor është bërë pikërisht në muajin tetor, sepse njerëzit e përjetojnë shumë ndryshimin e orës, klimën edhe të gjitha bashkë. Megjithatë, dikur e përjetonin shumë më keq se ç'po përjetohet tani, dikur kur ndroheshin akrepat me dorë, e merrte vesh i madh i vogël që ishte ndruar ora, kur nuk ekzistonte as telefoni, liheshin takime, oh, që nga ora re, oh, mendonin që gjithkohon do flim një orë më pak apo një orë më shumë. Pra deri një javë më mbrapa ne nuk e kuptonim me çfarë ore ishim sepse do duhej pak të koordinoheshim. Megjithatë, kohët e sotme gjërat janë ndryshuar, mënyra se si ne konsumojmë energji, kanë ndryshuar mënyra se si ne përdorim ndriçimin. Kan ndryshuar mënyrën se si ne përdorim ajrin e kondicionuar, kështu që për ne nuk ka më efekt, efektin e dikurshëm. Sepse çdo gjë bëhet automatikisht. Pjesa më e madhe e njerëzve sot lëvizin me mjetet personale, nuk janë më të lidhur me transportin publik. Kështu që kjo ka sjellë këtë ndryshim, pa jemi shkëputur në një farë mënyrë nga. Po mos duhet filloj të zhduket si koncept ky ndryshimi i orës, pra mos të ekzistojë më. Për mua personalisht edhe mund të zhduket që nesër nuk është problem. Domthonë për mua thash nga pamja ekonomike është e panevojshme. Studimet shumë kanë treguar që nga pamja energjetike nuk ka rolin e supozuar. Për shembull, një studim i vitit 2006 në shtetin e Indianas tregonte që nuk kishte kushtim faktikisht rritjet e energjisë me 1.4% të konsumit të energjisë. Kështu që përderisa nuk ka, po themi, nuk realizon ato që duhet ose atë për cilën supozohet, atë për çfarë duhet si për shembull. Zonja Gjoka, për të shtuar pak edhe atë çfarë citoi profesori. Në momentin që ka një rritje të konsumit të energjisë, çdo gjë e jona mund të arrihet edhe në mënyrë artificiale nëpërmjet energjisë, teknologjisë e tjera e tjera. Çfarë dëmi i jep qytetarëve kjo në raport të domosdoshmërisë që kanë këta të fundit me klimën, me një energji natyrore? Nuk mendoj se do të ndikoj. Nuk mendoj se ndikon. Vetëm në xhepat e qytetarëve. Pra më mirë do të ishte një ndriçim artificial siç e kemi në studio dhe që hamendsojmë nëpërmjet edhe LED wall-eve se jashtë tani u mësuam dalë dielli apo ti jesh si në ambient të hapur. Dritare për i vërtetë më të mos na bëj pak dritare. Ja, se pak më vonë se kam pak punë. Në këtë sens ishte pyetja. Nuk ndikon mendoni ju? Tani thjesht ka ngelur si një gjë se nuk përjetohet fare, janë shumë trallë njerëzit që e përjetojnë. Kam përshtypjen që ndikon më shumë tek ata që mund të merren pak me sport në mëngjes. Nëse i referohem jetës që unë bëja dikur, kur nuk punoja herët në mëngjes, dilja për vrap. Kishte sezon, pra kur nuk kishte ndryshuar ora, dilje me natë, kishte raste që dilje me ditë, pra ora 6 të gjendej me dritë në kodrat e liçenit. Dhe kjo të jepte një tjetër ndjesi. Tjetër ndjesi të linte kur ti dilje ta bëje sportin edhe ishte akoma errësirë, ajo ndjenja. Po, një nga arsyet pse mbase vazhdon, se nuk i tham të gjitha arsyet, motivi energjetik është kryesor, po themi. Por një nga arsyet është që t'i japim mundësi njerëzve të kenë dhe këtë që quhet anglisht leisure time, pra koha e lirë, po themi, që targetohen. Kjo është një nga arsyet. Pse postohet me një orë, pra të shkon një orë mbrapa në mënyrë të që të ketë më shumë ditë dhe të mos të jetë mëngjesi i errët, por të jetë mëngjesi me dritë, që edhe njerëzit kryejnë aktivitetin e tyre fizik. Te kodot e liçenit apo kudo tjetër. Po përpara njerëzit më fal, se ndoshta do të thë, kanë qenë më të lidhur me natyrën. Tani për shkak shkojnë edhe në palestër, shumica e bën për shkak të orarit punës, e bën edhe në darkë dhe kjo nuk. Është qartë. Ndërkohë profesor, edhe për ta mbyllur të bisedën, gjithë këto ndryshime thamë, edhe zhvillimi teknologjik etj etj, po rritja e konsumit të energjisë për shkak të këtyre arsyeve, faktorëve të jashtëm. Minimizon ndotjen mjedis apo jo, sepse një nga çështjet më të diskutuara globalisht është edhe ndryshimet klimatike. Shumë drejt, në fakt, si pyetje, duhet kuptoni që zhvillimi teknologjik shpeshherë motivohet nga, jo shpeshherë, por pothuajse për herë motivohet nga fitimi.
dhe fitim do thotë dhe kursim nga ana tjetër. Sot ka shumë më tepër teknologji që të kursejnë energji. Kemi LED-et, kemi llampat fluoreshente, që nuk janë më si llampat inkandeshente dikushme që harxhojnë dhe konsumojnë tepër energji. Kështu që nevoja për të pasur ndriçim të kontrolluar si këtu që kemi në studio, në fabrika, kudo, ka bërë që të lindin ato teknologji të reja që të kursejnë nga pipa energjetike. Kështu që megjithëse ne sot përdorim shumë më tepër pajisje, përsëri konsumi sigurisht rritet sepse është rritur numri i popullsisë, por edhe konsumi është mjaft i kontrolluar për shkak ose rritja e konsumit është mjaft e kontrolluar për shkak se teknologjitë të reja janë mjaft, po themi, janë inteligjente dhe kursejnë nga pipa energjetike. Ndikim ka patjetër, por kam përshtypjen se ka faktorë tjerë më të rëndësishëm se sa ndryshimi në dëmin në mjedis apo dëmin në natyrë. Megjithatë, ky ndryshim i orës është pak po e sigurt shkon në favor gjithë atyre që kanë qef gjumin dhe në këtë kategori bëjmë pjesë edhe unë e Matilda, kështu që le të jetë për çakos, ako jemi ne prezantuesit e mëngjesit. Po, deri në 10 orë do të jetë kjo lloj ore. Pastaj mbrapa se ç'ndodh pranverë, duke parë, duke bërë, nuk do ngrohemi në diell. Faleminderit shumë gjithë. Faleminderit. Shumë kënaqësi. Ndërkohë Ndërkohë tani shko hape pak se kemi nevojë për ajër, unë do të qeras me një këngë. Më qeras.